Ilir Meta deklaroi një fushë kryesore ku dy krahët e politikës të duhet të gjejnë konsensus dhe nuk ka të bëjë as pak me zgjedhjet apo drejtsinë, dy çështje që kanë dominuar jetën politike të vendit. Është ekonomia, deklaroi kreu i Lëvizjes Socialiste për Integrim. Çështja e zhvillimit ekonomik të vendit është sfida më e madhe për sotmen dhe të ardhmen e tij. Është koha që për çështjet më madhore të zhvillimit ekonomik të kemi një konsensus bipartizan. Por para se të flasë politika si pas interesave të ditës, duhet të flasin ekspertët, sepse nuk ka më kohë për amatorizëm në çështje që prekin të sotme dhe akoma më shumë të ardhme në vëndit tonë. Meta çeli forumin ekonomik si nisë me LSI, si drejtuar nga ekspert që do të përgatisi një dokument strategjik i cili do të përbëj thelbin e propozimit ekonomik të forcës së tij politike. Fokusi do të jetë tek rinia. Punësimin e saj të qëndrushëm dhe cilësor. Si pas Metës, vetëm rrimë këmbja ekonomike i bën njerëzit të besojnë. Ekonomia është përcaktuese për të rikthyer besimin gjithë atyre që e shohin mundësinë sot, për fat keq, jashtë kufive të vendit. Meta u shprej pa kënaqur për nivelin e rritjes ekonomike, veçanërisht për shifrat e eksporteve, kur tha se jemi vendi i fundit në rajon. Me rreth 29%, ndërsa fqinjet tanë shkojnë edhe mbi 50%. Krye parlamentari dhe shefi një prej forcave kryesore qeverisëse tha se duan politika fiskale që e kthejnë Shqipërinë në vendin më tërheqës në rajon për investimet, duan dhe politika të qarta për rimëkëmbjen e bujqësisë dhe gjallërimin e turizmit, deklaroi Meta.